Mirë, ne do të diskutojmë edhe me studentët. Flori me Bori, njerëzit i vinin. Në mëngjes, Bilbil Daci, studiues për pastrimin dhe furnizimin me ujë. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Çmimet do kenë një rritje për të kuptuar vetëm pak për gjithë qytetarët. Tarifa e shërbimit është një tarifë fikse? Po, tarifa e shërbimit është një tarifë fikse, po kjo faktikisht është tarifë abuzive. Pse? Dhe korruptive. Pse? Sepse ti për këtë punë paguash, po do ushqyesit pranë me rrugën, ç'është shërbimi bën tepër? Ai punë bën për të bën shërbimin e ushqyesit. Pra faturuesi për të marrë ujë, për atje, tjetri për të manovruar ujin. Pra për çfarë duhet shërbimi? Çfarë shërbimi bën tepër? Apo shkon nga një sektor tjetër tjetër. Pra ju thoni, çfarë shërbimi ka tepër ushqyesi që po që bën këtë tarifë fikse? Pra s'ka asnjë arsye që të marrë këtë tarifë. Mos e shtuar ndonjë shërbim në zona ndoshta më. Po s'ka se shërbim nga elektriku apo struktura ka ndryshuar ndoshta. Po s'ka asnjë ndryshim. Për shembull, në 2005 kum qen punojë ushqyesues kemi pas tarifë shërbimi. Sepse ne pra pun paguash për shërbimin e ushqyesit, për çfarë shërbimi? Atëherë s'ka pas fare. S'ka pas fare. Tani, ju keni bërë disa postime dhe në rrjetet sociale dhe keni thënë që çmimi i ujit është rritur pavarësisht që në fakt nuk ka kosto apo shërbime shtesë për të rritur. Tani, po ju... Si justifikoni ju? Si justifikojmë? Kosto më të lartë të prodhimit të ujit e ka impianti i Bovillës dhe i Maskurisme që ishte rasti i KVS në atje. Është një impiant si impianti i Bovillës. Që tha kolegja, po. Po që tha kolegja. Pra, uji në impiantin e Bovillës ka kosto më të lartë në gjithë territorin e Shqipërisë për arsye sepse ai është merret nga uji i liçenit, merret, pastrohet edhe trajtohet edhe ka disa për. Dhe kostoja e 1 metër kubi uji në impiantin e Bovillës në 2005 ka kanë 7 lekë ose 7 lekë të vjetra. Në 2006, në 2007 në materialin që kam sjell është edhe në zyrtare. Edhe regjia na ndihmon. Është edhe në zyrtare. Ky materiali këtu. Po, është edhe në zyrtare, është 8 lekë për metër kub. Nëse mund ta kemi edhe në lekë. Bilbil, ke dëshirë të ngrihesh edhe ta shpjegosh me çka aty pas? Po, ngrihu dhe shpjegoje më mirë, duke qenë se ke edhe më të dukshme. Tani, shikoni, është fare qartë. Çmimi i ujit të përpunuar për 8 lekë për metër kub. Pra, 1 metër kub ujë për të trajtuar, për të cilën dhe parametrët për të konsumuar është 8 lekë për metër kub. Nga Bovilla. Nga impianti i Bovillës. Pra, që ka koston më të lartë të gjithë prodhimit të ujit në Shqipëri. Po. Sepse të gjithë tjera, pas e burime tjera të për shembull të Tiranës, janë burime me vetë rridhje dhe që s'kan kosto, kanë në kosto shumë minimale. Dhe mesatarja e kostës të prodhimit të ujit për zëmë në Tiranë është afërsisht të 6 lekë për metër kub. 6? Po, 60 lekë të vjetra për metër kub. Kurse shmime në Tiranë, ne kemi 65 lekë për metër, pra 10 fish. 10 fish. 10 fishin e kostës të prodhimit. Qëfar e 10 fishon? Kjo është litra 10 fishon në ditë për person. Ku ishte litra në ditë në person? Po, pulësia e Tiranës, po, 850.000 banorë, që i ujtë përpunuar 8 lekë për metër kub. Për metër kub, pra që është... Që, ati. Dhe tu keni vlerën pastaj si del për shumë në vlerën totali për shumë në euro, dhe pa, në... Tani, 8 lekë ka qenë në 2006-ën? Në 2006-ën. Po. Janë të dhëna zyrtare, sepse disha ty referon, sepse tani nuk japin të dhëna zyrtare. Po, shumë gjëra kanë ndryshuar që nga 2006-ta, Bilbil, po edhe në kostot që... Ja, po them në kostot... Edhe në krapun, edhe në paga... Edhe në pagat, pagat janë minimale. E dyta, marim të kero, e ureja ka ra me një menin gati. Po, atë e kemi një 122 lekë, pra shikoni, mjafton vetëm sepse të gjitha kostot edhe janë në euro, për shumë materiale që bjen nga impianti janë në euro, sepse janë një materiale importi. Janë lëndët që bëhen për trajtimi ujë, dhe janë gjitha importi, pra karo. Pa ti thotë do të kishim më lirë, ju më shtrejnë. Pa ti të pra, në qëse ka qënë 8 lekë, atëherë sot do t'ishte 7 lekë, ose 7.5 lekë. Vetëm nga euro, po ka kostot të tjerë që janë rritur. Për ta kuptuar pak Bilbil, pse studimet e fundit janë deri në 2008? Më falni vetëm një sekond. Shikoni sasinë e metër kubëve. Pra, se sa, pra i bie 3.200.000 euro. Pra, rreth 3.500.000 euro për shembull kosto kosto jetë tutaj. Pra, mjafton vetëm ajo lvizja e euros, aq sa vjen për të kompensuar pagesat e rrogat e ato që mund të jenë shtuar. Pra tjetra ka kosto abuzive. Leni që të sot nuk e di, po të shkoni atje dhe se keni koston 8 lekë. Po lesa ka sa ka nxjerr. Po. Sepse u po i referohemi të dhone jo për ta kuptuar pak, se dua që të kuptoj. Po, patjetër. Domethën,